Besimtarët ortodoksë në Marventin kremtojnë sot ringjalljen e Krishtit në meshën e Pashkëve, ditën më të rëndësishme në kalendarin festiv të krishterë. Ky moment simbolizon rilindjen e shpresës, forcimin e besimit tek Zoti për të gjithë besimtarët, kalimin nga e përkohshmja në të përjetshme dhe çlirimin e njerëzve nga mëkati. Ditën e sotme, ndryshe nga viti i kaluar, janë rikthyer në kishë besimtarët. Mesha mesnatës është zhvilluar mëngjesin e kësaj të diele, duke respektuar masat kufizuese anti-Covid. Numri besimtarëve që janë drejtuar këtë të diel kishës ortodokse Apostull Pavli dhe Shënasti në Durrë ka qenë i lartë. Në respektim të traditës, besimtarët janë lutur, kanë ndezur qirinj, por edhe kanë shpërndarë vezë të kuqe, një veçori karakteristike e kësaj feste. Veza e Pashkëve është aq e vjetër sa edhe krishterimi, dhe kisha ka pranuar në traditën dhe në praktikën e saj si simbol i ringjalljes së Krishtit. Krishterët e parë dhe bashkohosë apostujve filluan të ngjyrosnin vezë dhe t'i dhurojnë përpash duke përshëndetur gëzueshëm Krishti u ngjall. Përgjigja është vërtet u ngjall. Pjesë tjetër e traditës së Pashkëve është buka e Pashkës ku vendoset veza e kuqe në mes. Fjala Pashkë shoqërohet me fjalën e ndritshme, duke treguar ose simbolizuar dritën që del nga varri i Krishtit. Madje për të përforcuar ndritshmërinë e Pashkës, besimtarët marrin me vete, me anë të llambadave të zbukuruara, dritën, të cilët klerikët e marrin nga flaka e kandilit të pashuar të tryezës së shenjtë, e cila simbolizon varrin e Krishtit të ngjallur, dhe çojnë në shtëpinë e tyre, duke bërë kryqin në pragun e shtëpisë dhe duke mbajtur këtë flakë të pashuar për 40 ditë. Marrja e flakës nga tryeza e shenjtë që jepet besimtarëve simbolizon flakën që del çdo vit nga varri i Krishtit në Jeruzalem, ditën e Pashkë ortodokse, e cila shpërndahet në përkisha të vendeve të ndryshme të botës. Edhe stafi televizionit Adrianet ju uron të gjithë besimtarve të krishterë ortodoks gëzuar Pashkën.